Policia nuk do të amartë të drejtën për të kryrë përgjime pa për autorizimin e prokuroris, këtë të drejtë të kërkuar nga Ministria Brëndshme. Deputetet e majorancës vendosën mos të japin uniformave blu, për para votimin në parlament. Katër liqë vëndës para qitën një amendament që ndryshoj një nga pikat më shumë të debatuara në prekliqë përgjimin ambiental. Si pas propozimit të ri, policia gjatë vërpintarisi informativo gjurmuese, merë, grumbullon, përpunon dhe dokumenton informacion dhe të dhëna në përmjet, bikqyre se veçanza nore të komunikimeve jo elektronike, të personave të dyshuar në ambjende publike apo të hapura për publikun me autorizim të prokurorit. Në argumentin e tyre, deputetet Taulian Bala, Ulsi Manja, Alket Jusini dhe Lina Gjina, bëjnë të ditur se këndë ryshimu bë pas qetësimeve të ngritura nga prokuroria e përgjishme dhe disa organizatave të shqoqëri civile dhe se këto ndryshime propozojnë me qëllim që të garantot respektimi të drejtave dhe lirive të individit, por policia do të gëzoj dy të drejta të reja, që nuk i ka pasur më parë, ligjë jep të drejt uniformave blu, që të bëjmë bikqyri me video të personave të dëshuar në vënde publike apo të hapura për publikun, si edhe gjurmimin apo mbikqyrien e veçant të personave të dëshuar për identifikimin apo lokalizimin e vendodhjes e tyre.